Lulzim Basha është dakord me bashkimin e opozitës në një konfederat, por pas Sali Berishën. Një federim i gjithë forcave opozitare, një bashkëpunim, është i domosdoshëm për të prodhuar energjinë e nevojshme, për largimin e kësaj qeverisje të korruptuar dhe të inkriminuar deri në palc, por kjo fillon duke lënë me njëan interesat personale. Qëndrimet e Partisë Demokratike për çështjet e caktuara nuk kanë ndryshuar dhe nuk kanë ndërmend ti kthehemi të kaluarës. Kreu i PD-s zyrtar e quan një teatr dhe pazar mes Berishës dhe Ramës, ato që po ndodh në kuvendin e Shqipërisë javët e fundit. Kuvendi i Shqipërisë duhet mundsoj një opozit vërtet dhe jo një teatr, si ai që kemi 4 javë që shohim. Seancat parlamentare janë asgjësuar nga pazari i Edi Ramës me Sali Berishën. Edhe pse ka vetëm 10 deputet në mbështetje, Basha deklaron se i takon atij e drejta për të ulur në tryezën e reformës zgjedhore. Asnjëherë ndryshimet në kodin zgjedhor nuk kanë ardhur si rezultat i vullnetit të numrave të një partie apo të një koalicione. Ndryshimet në kodin zgjedhor duhet përfaqësojnë konsensusin më të gjerë. Ne si Parti Demokratike duhet të imponojmë dhe do të imponojmë. Me 9 deputet zoti Basha. Me 8 deputet zoti. Dhe me votat. Asnjë konsensus si ai i 2008-s ku numrat ishin, po ju afutën qytetarëve shqiptar. Nuk i ka firmat për të çuar një çështje për shqyrtim në gjykatën kushtetuese, pasi së paku duhen 28 nënshkrime deputetësh. Megjithatë Basha thot se ideja për të çuar marrëveshjen e Shqipërisë me Italinë për emigrantët në këtë gjykat ka qenë e tij. Nisma. Jo interpelacioni live, kështu që mund të mbani qendrimin. Në gjykat kushtetuese është nisëm e Partisë Demokratike. Ne presim këto që deputetë.